Ua, po pse pra ky nuk të pranoka, qenë ka kështu vetëm për veten, mor. Të shohim mirë, Kesi? Jo, Apo nuk akoma. lejohet akoma? Po ku të hipi atëherë ti? Ku të hipi? Po mirë, dëgjo, S'ka mend, as o përpara, Sabina, s'ka, po. Me qenë se s'të marka, ku di unë shife si i jep motorit edhe Po hajde të studioj të shohim gjuhën e mirë. trupit. Atje. Të pres aty? Jo, atje. Atje. Okej, hajde njëherë. Ja, ta shohim një herë. Kemi ndonjë këngë kështu me motor, mo? Vrum, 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 vrum. Born in the USA, qa vihet në kështu rastesh? Born in the USA. Ose, dhe kjo quhet. Hajde Kezi, jepi, hajde Kezi. Apo po e furnizon me kështu. Me karburant. Tërhiqka, nuk tërhiqka. Sabina, Nuk tërheq motor. Nuk tërheq, do me Po të thënë- shohim mirë të zotin. Nuk e anti-reklam për Harlin, vetëm ky djali mund t'i bëj. Ta Dhe mirë zbulojmë që nuk një herë, hipa aty me djosë, do isha djegur. Casey e kishte emrin, the, a? Casey. Bukur që Atëre ke veshur Casey, edhe me kostum poshtë Casey, ja pra, e pas ka vlerësu, pas ka ardhë, ta shohim dhe një herë nga fytyra si duket. Oh, Ah, bukur Casey, Casey! Përshëndetje, përshëndetje. Casey, po duhet të ngjitesh se unë jam mutaka shumë të larta. Sabina, a, e ke parë Casey? Ndihmoj patjetër. Jo,